Shkojmë dhe ndjekim pak Krishnik Çollaku në këtë momente, ka një komunikim për gazetarët me për publik. Dhe të pranishën në salë ishin kolegë, ish kolegë të mi, dhe djatë të cilët nuk janë antarë të komision. Por kjo asë nuk më shqetësonte dhe madje nuk vura re asnjë lloj problematike në këtë mes. Për shkak të rrëmujës apo kontestimeve në një pjesë të drejta, të cilat unë i mbështes kauzën dhe pretendimin e një pjesë të opozitës për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, është një drejtë e jona. Unë jam bashkëfirmëtar në shumë kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare dhe mendoj është një drejtë e opozitës, kështu që nuk më ndante asgjë në thelbin e kërkesës së kolegëve të mi. Por për shkak të zhurmës nuk arrita dot në seancën e komisionit për të dëgjuar ministren për qytetin e integrimit, nuk arrita dot t'i thoja, dhe mendoj që kjo është dëmi më madh që sot i bëm atij debati, nuk arrita dot t'i thoja se Shqipëria dhe qeveria e Edi Ramës është përgjegjëse kryesore për vonesën e rëndimin e hapave të Shqipërisë drejt plotësimit të kërkesave për integrim në Evropë. Doja t'i thoja se pavarësisht fjalëve të bukura, përgjegjës kryesore është qeveria e Edi Ramës. Dhe një ndër përgjegjësit e kishim dhe në komision, që po dëshmonte në kra të ministres. Një ish ministri qeverisë Rama Ilir Beqa, i cili duhet ishte kontingent i SPAK-ut sot, në është faqë në komision dhe fliste për suksesin e qeverisë Rama drejt procesit integrimit. Pikërisht doja ta pyetë zotin Beqa me çfarë kurajë paraqitet në komision e integrimit për të mbrojtur apo justifikuar rrugën e Shqipërisë drejt procesit integrimit. Kur dihet qartësisht që ndër pengesat kryesore të qeverisë Rama është pikërisht korrupsioni në nivelit lartë, i zyrtarëve, ministrave të tij. Dhe njërin nga ato ne sot e kishim sallë. Por për shkak të zhurmës krijuar nga kolegët mi, nuk rejta do t'i them këto fjalë në komision dhe në sy të zotit Beqa. Po sigur e gjitha kjo të mos mjaftonte, në të dalë të mbledhjes komisionit, u ballafaqova me një ngjarje e cila, duke parë gjithë historikun tim që nga 9 dhjetës, ditën e parë të angazhimit tim politik, më trupron si qytetar i këtij vendi, si student dhjetori, si antar i Partisë Demokratike, si deputet, më trupron për në skenën cilën u përballa. Në një sulm të pakuptishëm, të pakuptueshëm dhe pa arsyetueshëm verbal, që pastaj përfundoi edhe me goditje fizike, një ish kolegu im, deputet deri dje kemi qenë dhe mendoja se ishim të paktën në kauza të përbashkëta, edhe pse jo në preardhje apo formatet të përbashkëta, realizoi një skenë e cila mendoj që turpron çdo kënd, çdo deputet të këtij parlament. Unë e kuptoj se çfarë po ndodh. E kuptoj se ka një vullnet për të heshtur opozitën. E kuptoj se akuzat tona ka shikë kësaj qeverie duhet të heshten. E kuptoj që kanë një aleancë për të heshtur. Si që ndodhi në seancën për rezolutën e Kosovës, ju e dini. Argati Vučić, Argati Vučić, Argati Vučić 10 vjet dhe pastaj bashkuan votat me Argatin e Vučićit për të heshtur për Kosovën. Për të kaluar një rezolut të cilën edhe Vučić vetë do ta votonte. Unë e kuptoj që ka një aleancë të tillë. Ka një përpjekje të tillë. Nuk është çështja dëshësimi im politik. Shqetësimi im është njerëzor. Se si mund të degradoj deri në këtë pikë, deri në këtë nivel jeta parlamentare. Unë si ish pedagog, si ish diplomat, si një djalë i rritur në këtë qytet. Dhe besoj kushdo si unë, pavarësisht binjeve, majtas apo djathtas, duhet ndjehet i fyer nga kjo skenë, pasojë të cilës viktimë të cilës sot në mënyrë totalisht pa dashur përfundova unë. Megjithatë duhet të them të gjithëve, qoftë atyre që humbasin arsyen dhe dinjitetin njerëzor personal dhe lejojnë vetes të shkojnë në këtë nivel, qoftë atyre tjerën pushtet që furkojnë duart kur opozitës në parlament, ose çdo deputetit opozitar në parlament, i mbyllet goja dhe në këto forma, do të them se e kam bërë llogarin gabim. Të paktën për sa më përket, e kam vënë vetën sprova shumë të vështira në 30 vite të angazhimit tim politik. Përveç se zhgënjimit, trishtimit, askush nuk do të mund të më ndalë mua të them ato që mendoj, si mendoj,
të drejtoj kujt të dua dhe kujt të vlerësoj se janë objekti i kritikës apo opozitës sime. Unë mendoj që kjo sot është ditë që tupron parlamentin, të gjitha palët, çdo kënd. Nuk më shqetëson, nuk më trëmb, por sigurisht më motivon më shumë që të komunikoj me njerëzit me çdo kënd, në çdo qytet të Shqipërisë, që të ndihmojmë ata njerëz, ata votuesit tan, pavarësisht mendojnë majtas apo djathtas, të mendojnë se parlamenti është institucion i rëndësishëm i këtij vendi. Të mendojnë mirë kur shesin apo kur falin vota. Të mendojnë mirë se me votën e tyre në parlament vin njerëz që kanë në dorë fatet, përgjegjësitë, ligjet e këtij vendi. Ngjarja sot më është një apel. Se njerëzit kur votojnë, duhet mirë të zgjedhin edhe par njerëzit e pastaj partitë. Do zgjedhin vërtetat e pastaj miqt apo aleancat. Ky është mesazhi që do të dërgoj të gjithëve sot. Gjithë miqve apo ata që më kanë shkruar, t'u them, do t'u them që nuk jam i shqetësuar. Kam parë shumë dhe më shumë më keq në këto vite, në këto 30 vite politik. I thellë është gënjili, i thellë është trishtimi dhe shpresoj që ky rast të shërbejë si rast që histori e tilla mos përsëriten më kurrë. Ju faleminderit. Nuk ka asnjë lloj provokimi sepse në radhë të parë çdo deputet apo grup deputetësh është sovran në vendimarrjen dhe vlerësimin e vet që i bën situatave. Mos pranimia në seanca në sallë nuk ka qenë asnjë lloj shkaku tjetër përveç se pamundësie të natyrshme për ambientin ku çfarë krijohet, ju lutem. Pamundësie për zhvilluar debat të qartë dhe të shëndetshëm parlamentar. Unë mendoj që përfituesi më i madh i kësaj historie është Edi Rama, i cili po kalon buxhetin pas një lloj debati, i cili rrezikon të kalojë dhe marrëveshje të dëmshme për Shqipërinë dhe për suverenitetin e Shqipërisë në këtë situatë duke paralizuar debatin. Kështu që unë mendoj në thellë përfituesi më i madh i historisë është Edi Rama. Por kjo çështje opinioni. Unë sot isha në Komisionin e Çështjeve Evropiane i ftuar në mënyrë të përsëritur gojarisht dhe me shkrim nga kryetaria e Komisionit të Çështjeve Evropiane, zonja Jorida Tabaku, një antare deputete e Partisë Demokratike dhe një komision që drejton opozita. Kështu që nuk prisja absolutisht asnjë situatë të tillë u çuditë kur pash gjendjen e sallës në atë formë. Dhe sigurisht, derisa isha i ftuar dhe vendosa të marr pjesë në komision, i ftuar nga kryetaria, do të merrja pjesë në mbledhjen e komisionit. Sikundër, ju nuk e dini se e keni qenë prezant, kërkesës së nën kryetarit për zhvilluar mbledhje online e kam refuzuar sepse mendoj që nuk ka asnjë fatkeqësi ndërorore, as luftë, as epidemi që të zhvillohen mbledhjet e komisioneve online. Sigurisht kanë detyrimin drejtuesit e kuvendit të sigurojnë mbajtjen e kushteve normale për zhvillimin e punës dhe parlamentare dhe në seancë dhe gjatë komisioneve. Juristët e mi po e vlerësojnë rastin dhe nuk e përjashtojnë mundësinë, por jam duke vlerësuar. Sigurisht. Por në kushtet ku ju pa që ftuesja, pra kryetaria e komisionit zonja Tabaku nuk ishte në komision, ju nuk menduat që prezenca juaj si përfaqësues i opozitës për të plotësuar kuorumin e mbledhjes si të tepërt? Unë erdha, hyrë nuk llogarita as çfarë kuorumi kishte dhe nëse kishte çështje kuorumi. Nuk pata një njoftim nga kryetaria se për këtë apo atë arsye, qoftë personale, qoftë politike, nuk do drejtoj komisionin, vajta i bindur se ti do të gjej kryetaren e komisionit, cila më kishte kërkuar, ftuar, të isha pjesë dhe fizikisht, jo vetëm mua, por dhe kolegëve të mi antarë të këtij komisioni, prezente në mbledhje. Pra çfarë pash në sallë ishte një surprizë. Nuk llogarita as kuorum, as prezencë, as pa prezencë. Vajta i ftuar në kryetaria të marr pjesë në mbledhjen e komisionit, si unë dhe bashk kolegë tjerë të opozitës. Çfarë pat aty ndodhi, s'kam nevojë t'ju atregoj më shumë se pamjet janë edhe skena është fare qartë për të gjithë. Ju faleminderit. Por në fakt është pikërisht grupi juaj për 100 deputetësh që kanë deklaruar hapur votën kundër
vitjes të palave të gjykatës kushtetuese dhe në të drejt kundërshtarët tuaj në Partinë Demokratike thonë që provat tregojnë se ju keni bashkuar votat me Partinë Socialiste dhe jo ne. Kjo është një ngjarje që do të vi. Nuk ka ndodhur. Unë po ju referohem ngjarjeve që kanë ndodhur. Rezoluta për Kosovën ishte qartësisht një aleancë e heshtur, një konsensus i fshehur, i realizuar në kafe të parlamentit, jo në sallën në komisionit jashtëm, midis kryetarës dhe nënkryetarës si rithemelimit përveçues dhe IPS-s tjetra, për të heshtur për Kosovën. Dhe ja kam thënë në sallë, po e them publikisht. Është pamundur që të thrasësh 10 vjet Argati Vučić, Argati Vučić, Argati Vučić, dhe të votosh një rezolut të cilën sigurisht që shkonte kryeministit për shtat, por ja garantoj, do të kishte votuar me qef dhe Aleksandar Vučić vet. Ishte një aleancë e heshtur midis rithemelimit dhe PS-s për Kosovën, për t'ja hequr kurajën opozitës shqiptare në parlament, dhe më pak se opozita serbe në parlamentin e Serbisë, kur akuzonte drejt për drejt Aleksandar Vučićin si drejtues dhe shkaktar i ngjarjeve në veri të Kosovës. Pra kjo është aleanca e heshtur të cilën unë e kam denoncuar në atë rast, kam prova që ka ndodhur, marrëveshja për një draft përbashkët nuk është realizuar në debat komisione politikës jashtme, është realizuar si një konsensus në kafe e kryetares zonjës Skodeli dhe në kryetarit përvesues të rithemelimit Zojë Dalizoti, miku im, miq të mi të dy. Konsensus i realizuar në kafe. Komisioni i politikës jashtme nuk umblot asnjë orë për këtë çështje. Dhe ishte konsensus dhe në sallë siç e pat. Për të mos thënë asgjë për Kosovën. Për këtë aleancë po flas. Për të tjerat flasim kur të vi rasti dhe komentojmë kur të vi rasti. Nuk ju thash të, ju thash diçka që ka ndodhur, mund ta komentoj, diçka që do të ndodhë, komentojmë kur të ndodhi. Faleminderit.